Në prag të sezonit të reshjeve, ndërmarrja e ujësisë së kanalizimeve në qytetin e Pogradecit ka nisur punën për pastrimin dhe zhbllokimin e të gjitha zgarrave shimbrese, nga inertet dhe papastërtitë ndryshme. Prej disa ditësh, grupet e punës janë shtrirë në të gjithë territorin për kontrollin dhe riparimin e pusetave, të cilat mund të jenë dëmtuar. Në ato raste ku ato janë vjedhur, merren masa për të vendosur të reja, duke rritur në këtë mënyrë edhe sigurinë e kalimtarve, por edhe të drejtuesve të automjeteve, të cilët janë në pak raste si pasojë papërgjeshmërisë të disa personave që i heqin natën, kanë pasur dhe aksidente. Sistemimi i ujrave të zeza është i nevojshëm të bëhet her pas here, në mënyrë që të shmanget dhe përmbytjet në ditët me shi.